Pas përfundimit të sezonit turistik, ne vizituam muzeun në Kalanë e Ulqinit, ku vërejtëm se tashmë mbizotron një qetësi. Kjo si treguese e fakti se qytetarët të komunës Ulqinit nuk shfaqin interes ndaj këtij monumenti kulturor. Anton Lulgjuraj u shpres se numri i vizitorve është në rënje, por që ende kemi turist nga Polonia, Çekia dhe disa vende tjera të Evropës. Vizitueshmëria ka ra pak, për arsye se edhe sezoni turistik ka mbaruar dhe është edhe moti, si më thanë, e shkon duke u ftof. Kështu që ka ma pak turista se dimnit, por gjithmonë kalon dikush që është interesum me pa muzeun. Se sa efektiv po rezulton digitalizimi i muzeut, a i shprehet? Po, në përëndim, kjo metod e shërbimit është e njohtun prej shumë kohësh, kështu që ka shumë një që preferojnë dhe i marrin audioguidin, sepse e marrin e ndigjojnë për shdo objekt që janë të interesum ma tepër e ndigjojnë atë shpjegimin. Kështu që s'ka nevoj që dikush t'ja baj guidin individuale. Nga numri ullët i vizitueshmërisë së muzeut nga qytetarët e komunës së Ulqinit, flet në një farë mënyrë se ne nuk jemi të interesuar për vetë kulturën dhe historinë tonë.